Kë do të preferonte si rival, Metën, Bashën apo Berishën? Ja si përgjigjet Kryeministri Rama. Kë do të preferonte Kryeministri Rama përballë mes presidentit Meta, Kryedemokratit Lulzim Basha dhe ish Kryeministri Sali Berisha si rival? Rama tha se nuk e zgjedh ai rivalët. Unë nuk e zgjedh rivalët dhe nuk kam problem kundërshtarët në kuptimin e personit përballë. Unë problem kam problemet reale me cilat lufta është më egër dhe gjatë. Gjërat që duhen zgjidhur për njerëzit, ka thënë ai.